Shikues të nderuar, ne ju përshëndesim këtu nga fshati Ramjan i Vitis në orden e Hajrush Hysenit, të këngëtarit të shquar të këngës mirëfillshtipe, të këngës popullore, që në këtë program, në këtë emision, patëm nderin që ta vizitojmë këngëtarin e mirënjohur të Ana Moravës, Hajrush Hysenin. Zotë Hajrush, gjatë karierës tuaj, a mund të na thuash diçka, kur keni filluar në pikat të shkurtra, me ken ke filluar të këndosh, edhe ken e ka adhuruar deri me sot si këngëtar i muzikës popullore? Së pari, ju falenderoj juve që keni ardhur këtu të vizitoni dhe e përbëjmë një program larmishëm me këngë. Faleminderit edhe për ju që më pyetni për intervistën që bëni. Po, unë karrierën time e kam filluar qysh në rini, në shoshnjën përparimin Pazharan, shkollën e fillore, pastaj shkollën e mesme e kam vazhduar me shoshnjën Kastriotët. E Ferizojt. E Ferizojt. Shoshnjëa përparimi ka ekzistuar, mirësh që sa fatkeqësisht sot nuk ekziston. Është studi e madhe. Pastaj kushtet ekonomike, po edhe politike, edhe sikur shumë të tjerë që kanë shku jashtë, edhe une jem detyru që me shku me punu shtetet e tjera, kryesisht në Zvicër. Çka të shtyri ty që të merresh me këngën, si e ndive vetën si i ri në ato kohra që i hyre këngës me fillshtipe edhe i ke përcjell gjithëherë këngëtarët e shquar, siç ka qenë ta zon i pavdekshëm Qamili i Vogël? Po, qysh fërmeri është vrejtë që e kom një talent për kongën, është bëllu në qysh femini, për shamëll, këm posën, rosin të kontaktoj me kongëtorë që kanë qërë matë vjetër se onë, për shamëll, se në të zicin, sa mi pirën, edhe kongëtorë tjerë, dhe asimtarët e shkullës kanë vrejtë talentin tim dhe kom fillu të këndaj. Dhe si që din edhe te, këngëtari e vetë, që din konga zërë e është me të lindën, dhe në ti e perenisë. Do të thotë, ti ke lindë me këngën, je me këngën, do të rish me këngën, edhe gjithëherë do t'i esh ai i cili po e përcjell këngën me fillshtipe në përbreza. Sepse kënga e me fillshtipe është një zhanër shumë i shquar, shumë i qmuar në të gjitha trevat e shqiptare që janë, që ekzistojnë, dhe ti si Hajrush Hyseni, a mund të na thuash për repertoarin tënd të këngëve të muzikës popullore, sa këngë i njeh deri më tash? Po qysh në femëri, unë jam kanë pëlqy këngë gjakovore, këngë që jam gjithë vogël, dhe në femëri i kum këntu me ëndje dhe kum vazhdu ti këndoj. Këngë të mirëfillta, këngë tjera shumë nuk përposë këngë të vjetra të mirëfillta. Cilën këngë nga repertoari Qamilit Vogël e donë masë shumë ti? Si të të lojët aja? Masë shumë ti e duket këngë Jare Mos Mishti Më Bëmi. Këngën Jare Mos Mishti Më Bëmi. Edhe ka dera të erë. Të cilën i ka kompozuar, i ka shkruar Qamili i Vogël. Kryesisht këngë të Qamilit, thuja se të gjitha tekstet i di dhe i kom këndu dhe i këndaj. Qka kishe me thonë për brezët të arshëm se për këtë këngë Shqipe dhe si po kultivuar sot për sot këngë Shqipe? Ndështë ashtoj edhe këte se unë e këngën nuk mirë me këngën edhe nuk përfitoj kërë këngën. Unë e vetëm japë. Kur? Një temë s'ku përfitu. Nuk jam këngëtar, unë jam edu këngën edhe e kom hobi, hobi tjetër nuk këngën. Por pos këngës, kur një falja një tjetër, unë jam për këngën, por nuk marë pi këngës. E ke morë rrugën e mërgimit një ko bukur herët. Po, shumë herët. Në mërgim, atje a ke kënduar? Kem pos shështë një kërta artistike në fillem, s'ka një rjuës, s'kem pos e ku të këndër që shto vetë, nuk në përshëshni, po, unë e gjatë pushime,
Kur kom marrë të në vendlindje, në shpe, une kom organizua hengi. Shëmë në fshatë Ramjan, në për kafeteri në ndryshme, në shpetim me këto të shpia Allahut. Kom organizu regullesh këmëtarë, lejë shumë ka postu. Ka qenë Ashim Shola, ke qenë të dy herë, sot e dy të herë, dy herë ka qenë Ashim Shola. Kanë qenë e këmëtarë tjerë, Adem Osaj, Dijes, të shumë për nëmbrej tjerë. Shumë shumë këmëtarë të tjerë. Shumë këmëtarë, plët ka postu që ka në orë. Dhe shdo herë kom organizu, pëse e dukëm me zame. I ke ftuë, e ke organizuë, që të jetë një këngë, një mbrëmje e muzikës popullore. Arosh, për fund këti emisioni, shikus të ndëruar, si që thamë në fillim, e kemi këtu këngëtarin e muzikës popullore, Arosh Hysenin nga fshati Ramjan i komunës Sevitis. Pra, Arosh, ty të falenderojmë shumë për intervjistën që në dhe, të shkurtër sepse për Arosh Hysenin për me folë duhet bukur shumë ta marrim një pjesë të emisioneve të ti, të programit të ti, të repertoarit të ti, të këngëve të tia, të teksteve të tia, të melodive të tia, kështu që person të kaq i falenderit. Falenderit dhe juve që keni gjithkua, keni ardhë, keni më keni shështu me të këngë, edhe pse s'kem kënu një kod gjatë, nuk i kem zonë në shtë që do të me pasë. Po që me mundë. Ajrush edhe pëse mosha e bënd të vetën, je i shtyrë pak në mosh, po si do qoftë je mirë me zërin, mosha le, sepse kanë nevoj edhe të rritë, të rejat, do të tëtë brez pas brejdi të përcillët kënga me Fjellshqipe nga Ajrush Hyseni dhe nga komuna Vitis këtu. Falem dhe shumë.